Çmendet moti. Muaj prill nis me temperatura të frikshme. Pas dëborës dhe të ftohtit, në mes të marsit, bëhuni gati për një vap në fillim të prillit. Moti ka vendosur të na surprizoj sërisht. Sinoptikanët thonë se pas të martës, temperatura do të vijojnë të rriten gradualisht 2-3 gradë. Por muaj prill do të jetë surprizues për të gjithë ne. Temperatura do të ngrihen në 27 gradë dhe në veri të vendit 30 gradë në zonat e ulta. Sinoptikanët kanë thënë se kjo situatë është e zakont, pasi vlera termike do të jenë 10 gradë mbi normale në këtij muaji. Gjatë kësaj kohe dhe Europa do të ndahet në dy pjesë, pasi këto temperatura ekstreme të larta do të jenë vetëm për jugun e saj, ndërsa pjesa tjetër e Europës do të përfshihet nga ditë të ftohta, thuajse ditë dimërore dhe rreshje shiuje dobore. Këto kapriçot e motit pritet të zgjasin në 10 ditët e para të muajit prill.